Organizata jo qeveritare Fopor ka bërë sot një performancë ironizuese, kur ka ndarë një certifikat për kreun e komunës si shenjë mirënjohje për mbipunësimin që po ndodh në administratën e komunës e Ferizajt. Si pas kreu të forumit politik të të rinjve, certifikata e mbipunësimit i unda komunës për arsye se punësimet janë të parregullta, por me rritjen e numrit të punëtorve të rinj, ka rënë edhe cilësia shërbimeve. Ideja kësaj është të ndahet komunës e Ferizajt për kasi shkretarit komunës të ndahet certifikata e mbipunësimit, duke pas parasysh që në këtë komunë, në vendin tonë, në qytetin tonë, ka ndodhur punësime të parregullta, ka ndodhur mbipunësime, gjithsesi stafi panevojshëm ose i tepërt administrativ dhe teknik, dhe njëkohësisht ka pamundsuar shanset e barabarta të punësimit. Kjo performancë është ironi për vetë faktin se kemi çdo ditë premtime pe pushtetarëve ndryshëm, qoftë lokal, qoftë qeveritar, për punësime, ndërkohë që nëpër institucione të ndryshme kemi mbi ngarkesë e që rrjedhimisht ka pasojë edhe në mungesën e ofrimit të shërbimeve publike në mënyrë kualitative. Por në vend të kreut të komunës i cili u certifikua për mbipunësim, foli zëdhënësi i cili mohoi punësimet e parregullta, ndërsa tha se cilësia e shërbimeve është më e mirë se kur. E për numrin e madh të punëtorëve në komunë, ai u arsyetua se kjo ka ndodhë më herët nga pushtetit e kaluara. Komuna me të vërtetë është për të pasur mirënjohje për angazhimin dhe gjithë aktivitetin që ka bërë, jo vetëm në aspektin e shërbimeve civile dhe shërbimeve të ofruara ndaj qytetarëve të komunës, por edhe krijimin e standardeve të reja në infrastrukturën komunale. Dhe kjo performancë nga qeverisja lokale trajtohet si e tillë, si një performancë e një organizate jo qeveritare, dhe sa i përket informacionit që morën nga ju gjatë kësaj performancë me temën mbipunësimi administratës, është e pavërtetë për arsye se administrata komunale funksionon në bazë rregullave dhe ligjeve në fuqi të Republikës së Kosovës. Ne nuk kemë asnjë mbipunësim ose asnjë punësim të parregullt, për arsye se gjithë ata që janë të angazhuar në aspektin e shërbimeve civil janë të angazhuar në formë dhe procedura të rregullta, gjithë ata që janë të angazhuar tashmë së fundi janë si zëvendësimi atyre që kanë shkuar në pension apo që janë në pushimet e leonisë. Sipas zëdhënësit Ferati, në administratën e komunës së Ferizajt janë të punësuar 257 punëtor, ndërsa punësimi 60 të rinjve për 2 muaj është bërë përmes një projekti të përbashkët me Ministrinë e Punës dhe mirëqenjes sociale.